Po, kam pas një, në më thonë, takimi fundi që kam vetëm me Albinin, ka qenë në dy ditë para se t'jap dërheqë. Do thonë nga posti kryetarit të Lëvizjes Vetëvendosje, ajo ka qenë pak para vitit 3, 2018, po. Edhe ishte momenti kër ajt doli nga burgu, që i kishte qenë në fund të vitit 2017. Dhe kemi pas bisedë, do më thonë, për zhvillimin e Lëvizjes Vetëvendosje, për atë se çfarë mund ta pres Kosovën, dhe cilat janë mos pajtimet e mia me ato që ndodhin në Lëvizjen Vetëvendosje atëherë. Dhe ja kam kuptuar që do t'jap dërheqje nga pozita e kryetarit. Ende nuk e kisha mendjen plot nëse do të dal tërësisht nga Lëvizja Vetëvendosje, po unë mendoja se Lëvizja dërheqja ime nga pozita e kryetarit në farë mënyrë ja shton një seriozitet pak më të madh atyre problemeve me të cilat ballafaqohesh. Sepse deri atëherë kishte zërra kështu me radhë, kishin dalë disa kështu komunikime siç e dinin në publik, dhe ende kishte një lloj kështu moskuptimi jo vetëm nga publiku, por edhe nga aktivistët e Lëvizjes Vetëvendosje, do shpresoja që dërheqja ime është një lloj alarmi.